A janë shpijat e tua? Krejt mijat janë, thot janë tanat. Nashta që kjo ka mujtë me shku diku deri në 70.000 euro. Aja ka kushtu përmi 100.000. Ka kuzhinë aty 7.000 euro që e ka ble. Me rrugë gërbetit, me rrugë gërbetit. Punoj për veti shembull herë si sigurim, herë edhe ndërtimtarisë. A je milionar? Me pastru nashta pak edhe kish na arritë milioni, po unë jam shumë dolëshun. Një më shumë. Kerrin e kam kerr thjesht, normal një Passat e kam CC, 3-14.000 euro që aty diku, deri në 15.000. Se po. shu që aja me koha atje punën e mire, a din, aja më një fjallë, aja më mu. Jo, marak më puma me shpenzu këtë gjë shumë. Përshëndetje. Përshëndetje edhe për juve. Si je, si po kalon sot, këtë kohë të mirë. Super, verë. A janë shpijat e tua? Krejt mijat janë. Po qysh bre krejt, sa janë? Krejt janë mijat, veç thot janë tanat. E qysh krejt e thot, qa kjo punë i ke maru i ke lonë? Po, vllaznia kanë pas qef me investu këto secili, për veti, edhe veç gjatë kohës pushimeve i shfrytëzojnë. Me këqyrë mrena marimongat janë vjerë, pa njerëz. e pse ku po rrini jashtë krejt, a? Tonë jashtë, po, krejt jashtë. E pse nuk po ktheheni shpijat e mira, po, burrin, po, veni i mirë? Fiks, po tani puna këto është pak rrugat, puna, sigurimet, këto që të kanë ndiku edhe tash, edhe fëmija tash në shkolla atje, sana. Po. E me, me çka, me çfarë punë po merreni atje, çka po punoni? Atje unë punoj për veti shembull herë si sigurim, herë edhe ndërtimtarisë, edhe gjithçka. A pe ki vështirë, a lehtë, qysh shkon sistemi? Po, punë të lehtë s'ka, po Duhet me adaptu tash, çka me bo. Që ka thonë edhe të nejtë lodhesh. Amo, ona jo zakonisht krejt me ndërtimtari, një orë për ndërtimtari, ma shumë fushën ndërtimit. So, qysh pagu, dita, ora, qysh funksionon? Po në varet, zakonisht me orë atje shkon, po. sa orë në zanë, me orë, a për këtë të na dihet të kotrom. Këto po, mu më sa më ka ra, që më kanë tregu, 50 euro dita. Po në Kosovë, po 50 euro dita. Atje sa është, përafërsisht? Përafërsisht shkon 150, 140, ka dikush që shkon edhe 200, Varet edhe pi profesionit, a din, varet a është mjeshtër apo është a njeh pak fushën e punës që e ban apo Në cilin vend the jashtë? Unë në Suedi. Në Suedi. Po. Po tash më shumë jam tu nejt në Kosovë se atje. Shkaku i nonës e apo din s'po. E nona është vetë këtu? Nona vetë këtu. Shkaku i nonës. Vetë është edhe nusja vllait, po ajo është në proces të vizës, tu e prit vizën, edhe, edhe ajo ka me shku te burri vet. Edhe me po. veç nona vet. Tani veç nona, po nonën nuk e lon vet. Sot jam gjallë e nonën s'e lon vet. Më rrotlu planeti, unë e nonën vetë s'e lon. E Allah të kofi, sholla, jemi ja, të fjoj. Jam edhe, jam, shumë Se, qëre me nonë, nuk, nuk ja, ja, unë nuk, qitë gurbetin para nonës. Unë nuk e jap kërkon, nonën e kam pikë dëpt, nonën e babën, e vllazninë, e krejt familjen. E, nona me ardhë atje s'po vjen, a? Pa vjen, po s'më pa rren. Si të bëhë dy javë, lyp, qit ma në kamera, qit ma kështu ta kqyri, qysh me shku, qysh me ja bo tash vera, lula, sena, burri, ko qef me dalë, atje veç më shel, në banesë, secilina për puna, Vijnë ata në mbrëmje, qatë gjumë, edhe u kry muhabeti, në punë gjithë ditën. Vetë, ma shkurt shumicën e rasteve vetë. A po më tregon diçka drejt? Po. Që të shpia, sot kanë kushtu. Ose veç njana prej tyne. Se kështu shumë bukura, uh, po, po, nuk po është me qujt lirë këto. Me të thonë drejt, po fakt që ashtu, po me të thonë drejt, nuk ka bo një investim i drejt për drejt. U bo gradualisht. Do me thonë, kam punu një sezon, kena investu, ka punu një sezon, kena investu, ka pa ka pa. Do me thonë, krejt me rrugë të gurbetit. Me rrugë gurbetit, me rrugë gurbetit, e, komplet. E përafërsisht, a do me na jep në, në shifre? Përafërsisht, nashta që kjo ka mujtë me shku diku deri në 70.000 euro, përafërsisht. Është është rregullu edhe mrena komplet. 80.000 euro dhe milion marimongat në të. Po, po. Aja, aja tjetra e vllai tjetër është aja, aja ka kushtu përmi 100.000, se aja ka edhe inventar edhe ka metër katror ma shumë. Kështu që, seriozisht, ka, ka kuzhinë aty, 7.000 euro që e ka ble, dje kum hi rastësisht aty me kqyri poshtë marimongat vjerë të nejtë në kuzhinën e 7.000 euro. Tu mos pos njerëz. Tu mos pos njerëz. Shë bile me qiro. Ha? Po, me qero zakonisht marrin banesa edhe nuk ja vlen këtu më shumë me qero, se këto i dëmtojnë. I dëmtojnë njerëz, se nuk, nuk ja vlen. Edhe s'kem, që me thonë, s'kem hesap. Besim ju e keni pas tokën e juva, po ku e keni një shpinat, a keni ble dhe tokën? E kena ble tokën. Fillim se na jena dolën pi fshatit, po. të ardhën këtu jena. Në fillim kena nejt me qero një shpi që atje poshtë. Tani kena fillu pi zerës. Pa shit në fshat kurgjo, e kena ble tokën këtu, e kena investu ka dal dal. Amo jem pi të parëve të ardhë në qitë lagje. Do me thonë, jem të parë që jena ardhë në qitë lagje. Tani tash u mushtë. Unë e moj men ku s'ka pos asnjë shpi kësajde. Tash u bo plot. Këtë ora u kon. Këtë që tu dil shumë rrishëm, i thëshëm të thonë është një vend. Që çaja thonë ku po Po. Dil shumë rrishëm që aty në Livadh ku vishin mesat e nipat e tash u mushtë. Unë gjysën nuk i njeh tash. Ka njerëz këtu që s'i njeh. Përveç qëta që i kam dojt, po. dojt me atë janë. Edhe na jem këtu pi të parëve. Shpijat e kem maru në secili, thot janë tanat. Ja, ku du vlajnë, ndosh në ato, ndosh në ato. S'po Qa me bo tash, në sezon vinë, a din, do me thonë, po verës, edhe për vitria, mo më kthy në problem. Për më kësy krejt. Po me rëndësi edhe kur, kur të vinë, kanë ku më. Ja, ja, po, kur të vinë, secili ka shpinë e vet, edhe pse me thonë janë maru tana secili se krejt prapë bashkë rrina. A po. vetën se mu çmallë me nejt, a din, nona më së pa është hala e fort. E qështu? Besim, a je milioner, Allah. Ja, jo, ja, ja. T'lum goja ty, ishalla, kom qef mu bo, po nuk jam milioner, nuk jam. Normal, jetë standarde, sikur krejt, sikur tonë, qysh, jem, qysh jetojmë krejt, normal. Po. Uh, amo milioner do të shumë punë. Nëse i kishe pas milionat, a ishe kon person për tokë? Une, po të kallzoj drejt, une jam shumë bamirës. Une jap me dorë shumë, i nimoj njerëzve ekstrem. N'dash me të kallzu drejt, me pas rrudhë pak, qysh e kom një vlla tjetër, me pas rrudhë nashta pak edhe kish na arrit milioni, po unë jam shumë dorëlshun, nimoj shumë. Unë dal në xhiro me kerr e marr një plakë e shoh të pritë, e çoj deri n'Katuntina, unë ma s'ka me shku anena hiç, po e çoj deri atje. Pak më mua ku ja jap 20 euro, 30 euro, me mundësitë mia. E jam shumë human, njerëz shumë shumë human jam. U më njohin këtu edhe lagja, komplet qyteti, se për një me jam shumë human. Po që do të Jap shumë me dorë. E kam që kamionetën, dikush më thirr, më ka prish diçka, shkoj e marr me kamionetën i mëj, s'e kam problem. Që të me kone, jo asë që s'prek në Ja, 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 unë s'jam ashtu. Nuk i nimon kërkuj. Ja, unë s'jam ashtu. Ose, a, a ke pa dhe ata që ju ndihmojnë në ndaj familjes dikujt, po e bujnë publike, këtë burë ja, ja, unë jo, ja, unë jo. Si ka nimu dikujt? Jo, unë nuk bëj ashtu atë në publike, edhe pse jam, edhe pse jetoj tash këtu në qytet, unë prap jam e, krah i djathtë i fshatit. Diçka me lyp ndihmë për fshat, unë prap kontribuoj, se është aty jam lejon, atë s'muj mu dallu pi fshatit tem, se i kam njerëz të fshatit, jam rrit me ta, i du, i respektoj. Si të mirën, si të keqen e doj me ta. Nuk dona pi fshatit, ma shumë jam i lidhë me fshat temin, se sa me qytet tuj, edhe pse i kam dojtë. Dojtë e mi, bash dojtë i kam Mazrek të Malishevës, po, po unë jam ma shumë i lidhë me fshat. Edhe pse ma shumë jetë kum kalu nashta këtu tash, po fshati është. E tash kur kime shku për në anë në Suedi? Ta kqyri një herë kjo nusja vllavit të të prit një vizë, deri t'i del viza kësaj, tani me morë edhe nonën me mashtru diqysh, me morë me veti, edhe me jo lonë aty vëllazni tjerë, me thonë, merrne pak nonën që të jo mone. Si me rend me bu pak. Po, po qëta, po qëta po them, do me jo lonë pak nonën vllaznëve tjerë. Me ardhë me nejtë me nonën ka 3 muj se, si sa vllazni jeni? Jena katër. Katër, mi mi do ka 2-3 muaj secili që kështu. Se nona nuk vjen se po, po, nuk mënet në gurbet. Unë kam mundësi jem pak ma, ma mirë, se po. shoqja jem e ka atje punën e mirë, a din, aja më një fjalë, ajo mon mu. A din, unë më shumë, unë më në, që porës ku erë t'ju kesh të fulë në telefon, po. se vesa e kra punën. Hallall të koftë që Po Amo, po burr, po kallzon ja, ja, se nimon edhe të mon ja, ja, po, po, absolut, po, se ato se më hej, se po, po nënë më nimon shpesh për çka do që kom nevojë, edhe pse vllaznia normale si hupi po. as vllazni, përderisa jam këtu non stop po mbesin a ki nevojë, më çojnë pare apo edhe gjithçka. Po edhe vetë nxjerrë, apo edhe lëvizje edhe vetë, punoj ka pak edhe vetë, ku jam kësaj dhe. Po ma shkurt nuk ja hupi gruas, edhe nona tani, unë i kom thonë nona pa mora në qafë aty, po më jo nonë sot ti je gjallë ti, Sot më ki mua mas tanin, po kurgjo hiç. Mu më ki krah djathtë edhe. Bile bash prom që t'llaf e patëm, thash nonë mos u merakos për atë punë, se kam nonë. Ki djali këtë. Kam nonë edhe s'muj me t'jap ty për, për kërkon hiç. A më tregon sa harxhon veti, harxhon shumë. Vallai me të kallzu drejt. Si grybesort keni marak me shëtit. Po, fakt, unë harxhiti për veti. Sot kam harxhiti. Tregom drejt, sa herë në vit je kon n'deti? Vallai vitin e kalunim ko tri herë a katra. Amo hatri bashkëshortes, se unë nuk e preferoj fort detin, me të kallzu drejt. Ma shumë, ma qef kam me shku në pishinë diku, po. se sa në deti, se atje e di që i kleki flok. Po shoqja kishke qef, a din hajde shkojmë. Sa herë vika, aja shkoj shumë. 6 ditë, 7 ditë. Edhe më do ke vike drejt pi Suedisë, drejt në Tiranë, zbritke në aeroport, unë e bëjsha booking hotelin aty, edhe shkoj shumë në hotel. E në çka harxhon ti ma shumë për, për vete? Unë për vete ma shumë që jam marak me shpenzu, jam marak në puma me shpenzu kogja shumë, edhe në shëtitje, me dol me hyp kerrit me mush naftë plot, edhe me shku në Shkup me hongër një hamburger. Çfarë vlere e ki kerrin? Kerrin e kam kerr thjesht, normal një Passat e kam CC, diku 3-14 mijë euro, që aty diku, deri në 15 mijë maksimum. Po e kam për qejf, ja, din. Po apet më shumë e du qit furgonin që e kam shtu në bërë, se e kam shenjë t'babës. Ah, edhe këto më më jop 100 mijë euro. Këto më jop 100 mijë euro nuk e jap. Ma pora ta foli Passatin e shpinë e krejt, se këqit kumbi. Veç që e kam shenjë t'prindit. Edhe e kam që 15 vjet e kena. Kujtim. Po kujtim po. Kur hiç kur kur. Që e porë zëleza se keq të parku. Unë të falenderoj shumë. Faleminderit edhe juve.